Shefi i qeverisë Edi Rama ka njoftuar se të gjitha familjet e prekura nga tërmeti janë strehuar tashmë e u është ofruar ndihma e nevojshme. Gjatë mbledhjes së qeverisë që u zhvillua herët në mëngjes, kryeministri përshkroi situatën nga operacionet e kërkim shpëtimit deri tek ndihma për qytetarët që kanë mbetur pa shtëpi. Nga mbrëm nuk ka asnjë familje që nuk e ka një streh dhe nuk është e mbrojtur nga i ftohti, nga shiu dhe garantuar me të gjithë ndihmat e nevojshme ushqimore dhe mjekësore. Por kryeministri është ndalur edhe tek gjendja e vështirë psikologjike ku ndodhen qytetarët pas lëkundjeve të forta, duke u treguar i ashpër me median. Dhe nuk është momenti as për audiencë, as për like, as për sharlatan që shfaqen nëpër ekrane me teori konspiracioni, edhe me parashikime që e marrin zanafillët nga koha e romakëve në Durrës. Këto janë krime në kuptimin e vërtet fjalës. I bëj thirrje të gjithëve që të mos na detyrojnë që të vëmë lëvizje mekanizma që i parashikon gjendje jashtëzakonshme për t'u fikur fare dritën e ekraneve edhe të pasqyrave të tyre. Rama ka falendëruar të gjithë ata që kanë dhënë ndihmën e tyre në përballimin e kësaj situate të vështirë, duke vënë dukje se nevojat për ushqime e veshje janë plotësuar dhe sfida tashmë mbetet vetëm fondi për strehimin e tyre të plotë.